Sinqik ju kemi gëndur edhe në dansën e tyre. Dhe këto janë Halil dhe Haziz e Nika. Dhe simpatik dhe atër jam Erjon Kraja dhe Nermina Kolici. Aje, he! E në më shtim, a që qif tjetër shumë i bukur dhe atër jam Omar dhe Fatima. Kurose dhe luleve, pra matë bugre dhe luleve. Dhe këta janë Elira Kraja, Sera dhe Naomi. Një dorë të kidje për tri bukurose. Bravo, bravo! Ju nuk si nga ozirë dhe gjithë jini të bukur, matë bukur se janë i tjetëri, por ka dhe matë bukur se jo. Ftojmë qiftin më të bukur të natës e sonshme. Ju lutem nëse ka mundësi një dorë tokitje shumë madhe për qiftin më të bukur, qiftin më të mirë dhe qiftin më të ri. Dhe këto janë Naser dhe Lana Boni. Shumë